Zgjohem nga gjumi, thëmë, ka zhullaqa. Nuk do da dili në prime që keni bërë fjallë, se bibigia të do, tha. Unë Artemisën kështu tha, por ne kanë ndodhur një gjë. Puthoni tash edhe mbyllim. Edhe unë kam gjë. Jo, me të puthme s'ka. Po tash. Me të puthme. Çe çe puthet, puthet don. Ka që ndër kohë që ti e kishe shumë seriozisht. Vërtet ishte të bësh aka, se ti më foli pak me një ton që nuk më pëlqej. Ti vetë hajde më ndihmo pak. Nuk të fola as me ton as me asgjë. Të kërkova ndihmë. Unë kërkova ndihmë sepse isha vetëm. Atë për 2 minutë. Për 2 minutë. Isha vetëm dhe të kërkova ndihmë. Ja, kaq. 2 minutë. Ja, kaq. Ti e di më të unë e tjerë. Po pastaj unë e mora si kur ti më doje të ndihmoje dhe pastaj mora Valerin. Mora Valerin dhe pastaj thash bare, unë tash jam tu prit Valerin sepse u mërzita. Ti e morë po, e morë pak si ke. Mërzita sepse unë nuk mendova se ti po bëje shaka, mendova se e kishe seriozisht. Po. Unë nuk dua të ndihem me ty. Nuk ishe diçka. Ke dhomat e gjumit? Ke dhomat e gjumit? Jemi unë Artemisa. Është Artemisa me. I bëra unë. I bëra unë, ku edhe për të tjerë kush flet, më flas vetëm unë. Vetëm ti po flet. Ja, po flas me zëtë ullët. Ta shi, bebi, konkurentja juaj, ti jeni bashkë. Amë se i kam thënë të gjatë dhe nuk vej. Ishe gjokë. Nuk ishte atje punë. Ti jam atje. Ti nuk të kërkova të vije ta mile. Unë të kërkova të vije ta mbaje dhe sepse dhia nuk i kam më gjatë anyway, sa vë çoki po. Atje ta, kjo ishte. Po më erdhi më vonë në zemër. Më vonë. Mbas 2 minuta, mbas 2 minuta, ku se kot jetë. Po, se Dionisi më ktheve dhe ti, pastaj unë pastaj doja më. Po prisja Valerën, se më kthe të dy shumë keq. Ndërkohë që unë kërkova ndihmë. Edhe ti do të dalë negative këtu. Edhe ti të fuli. Nuk jam negative unë. Fare, unë thjesht nuk toleroj asë gjë në që fëse nuk është për të toleruar. Artimi, shumë thjesht. Unë e s'kam problem me ty, ti veç mos folë keq me mua dhe mos të rëgu se unë e s'kam punu. A e kupton? Nuk thash nuk e punu, thash erdhës të parët në shpri. Unë e erdhë me të ndihmu, unë e kam do shaka, e them do se anë të po, unë e prapë në fund vi. A e kupton? Po prapë, po nuk ka kuptim pas taj. Po ka kuptim. Po në basi ke thënë gjërat, dhe pas taj gjërat, kam thënë, kam thajtë gjatë shumë të ofendove për Artimi se mos u fitë këtë. Po jo pra nuk vim, thë. A qa mi është rejeti bebe? Po i rëtë. Po nuk vim, po leje, më se këtë situatë të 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 fundit ishim unë Valeri, Egzoni dhe Gloria u kthye pak më përpara. Jo. Okej, po keni me gjithë gjithmonë, ai kupton çfarë bën me gjithë gjithë. Nuk ka ndonjë çështje. Se kam me ty, nuk e kam me ty. E kam me punën. Nuk mundem të bëj unë gjithë stallën e dhive dhe deleve. Dhe dhe ta mjel, edhe mos më ndimoj asë njëri, se se bëjdo. Unë e erdhe me se unë jam dhe se sa ka marrë, asë nuk i dita mam se si ti bëjë gjërat. Unë atë një të nkur nuk e kam bërë. Në qëfë se dikush ma donë të mirën, vjenë më ndimon. Në qëfë se ma donë të mirën, vjenë edhe më ndimon. Edhe ndoshtë edhe më shpjegon në i gjë që e kem su më për para sa. Delin kur nuk e kam bërë unë, me të ndrejtë? Në pra, unë të jeshtë të këtë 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 Unë e erdhëm me të timu dhe ndoshta po, pola me të të janë aty më faqë që sërra të ta thash ty, po me shënë se të të janë pyti, po i të regoja se që ndodhe. Edhe mu të të janë pyti, unë e hiqëfarë nuk e thashë si se. Po se që të të thoje, dhe të thoje që i ke para nga... Jo, të të jetë a ke për punën të ndë, po e kam bë o po një ka. Po i ke para mërë shpjartë. Qështu të të jetë? I ke e para. Rritë është klutë. Mos me këthej gjërat kështu po bëja shaka. Ka me nekatje këtë se kohë. Klutë, nëse e ke... Do me thënë që se ti mësu ditë shka dhe pas ta mësu e kam shaka. Normalisht Artemi se ka me thënë që shaka se s'kemi ditë shka personale. Mund të t'vidhe unë të t'i them gjërat. Të t'them në i gjë dhe pas ta të them jo po unë po bëja shaka. Dhe ti më them që legojnë. Nuk të thash të mbyllë e këtë mua. Ja, të bëja debat që i në gjezit. Ti me ndonë, ti me ndonë, kam qëfë bëjt debat që më përëndë, s'kam qëfë. Po prandaj të shumë më ambe, se s'kisha qëfë më bëjt debat. Pa ta shemi, ti keme më thonë diqka? Edhe une nuk duhet me ardhë në atë se kom ti duhesh me këtu. Jo, unë përëndë, o flërë duhet jem me ty herës tjeder. Pa tjeder. Jo, me këna i si. Këshen ti, unë, ky, edhe Bucko, edhe... Me bu punën 4 veta, as ka fol njëri, as ka sërzi njëri. Ose duhem pak veta, dhe mos bërë. Jo, jo, nuk ka lidhje me sa veta bëhen, nuk ka lidhje me energjin që kanë gjithë e cilë. Ka lidhje me energjin e grupit.
Si je i predispozuar, si zgjohesh është mëngjes? Nuk ka lidhje. Po, bravo, që kemi parë. Jo, nuk po them që je zgjohesh. Po, flas përgjithsisht ka shërbim. Me dalëshin me njëri tjetrin që keni, flas. Asë nuk desha me bëtë debat, dhe prandaj thash më bëtë më abetin, se s'doja me bëtë debat që për në gjithë. Me gjitha që ti e re, kjo është eksperiencë e dytë e ferma, edhe duesh e... Po, se kanë kuptu si duket. Unë, ju duke si po me përmëzua, a majtë ti të shikë duke. Jo, më në shkove, vetëm nuk shkove. Në moment, e kuptoj, e kuptoj, e kuptoj. Ti nuk shkove në momente që ta kërkoj e... Si ishë të ndymu Dionisi, së të ndymu Dionisi, me ndymuar të ndymu të zbaneve për ndime pas bruta bajga, aty jashtë më shpirë për të lutëm të ashe... E kam pidu punën. E kam pidu punën. Lutëm, se jam... Kur që të zonë, do flasëm. Shto bë punë madhe kocë kocë. Unë një herë për një herë punë ka më problemi është kështu, ta tjerët që rinë, që do bëjnë? Ose do t'i ndash kështu tre veta, tre grupe. Tre grupe që cilë do shkojnë para dite, mas dite, para dite, pas i fillon nga e para. Po pra, këta, po, këta, që sa fjallën? Jo, jo, jemi 16 veta? Po, 4 shkojnë punë. E sim, dhe i ndajme nga 4 persona. Do shkoj 2 dit i bjen. Sot një grup, në mas dit e një grup tjetër, pas taj një grup tjetër... Të bje një dit pushim. Të bje një dit pushim. Vëzdo nga fillime. Nga fillime, dhe janë 4 persona, dhe këto 4 persona duhet të bëjnë në gjitha gjyret. Dhe është më mirë. Se sa 7 që fillojnë kesh kuptimet se ti e bone, ti nuk e bone, ti e këshu, ti e ashtu. Ti e bone, ti e bone, ashtu në... Që s'po kohë bashkëpunim. Bashkëpunim? Që në apsërët përshqësë? Bashkëpunim nuk po kohë. Nuk ka bashkëpunim. Nuk ka bashkëpunim. Jam d'akord. Nuk po dhe njëri kam e anisë, për shumë. Po pëse kam e anisë? O, egzant, a kemi qenë bashkë në grupë ne? Se edhe në grupë kemi qenë bashkë? Filohet, se shumë e thjesht, filohet nga sera, kalohet... Pula, dhia, lopa do më shumë përgushtim, ndërkot e lopa arëgjohet pak më shumë në kërë. Kali, dhe marë. Jo, në që që është hina sot e lopa, në varë në shka, po i në dharë të lopa, hina me gljore në dhe. Mjë mirë, nuk është ajo, nuk e kam fare ty, e kam këtu që sa më shumë persona të jenë në grupë, aq më shumë ullet nivelli i vështërsisë punës dhe shumica duhet i bje që trikot, kuptan? Që që më mirë, 4 persona, i bëjnë më radha të gjonat, i bëjnë edhe më mirë, se fokusohen më vërte, se dhia për shumë do, se zbën 2 persona brënda, që të pastraj. Do, do, do. Edhe në mjeli i do 2. Se cilë në bosë, cili ka 2 persona. Lopa i do pa tjetër 3 persona. 2 lopë, 2 të... Lopa po. Ja, 3 është të tep. 3 në kuptimin që... E di se bëjnë lopën? Eshe e baj i gave. Shive se bëjnë lopën. Shkoj ke Lara për para, e pastraj, e regulloj, e bëj, i hedh kashtën, dhe filloj me mjelin. Ndërko një tjetër bën larë. Bën murën. Murën. Mura, pa. Edhe vazhdojnë, pas të vazhdojnë ujë, ushqimi e këto me radhë, të tjere që janë rrethe i qarë. Dë personat e lopët. Dë personat e në mjaftush. Një është e pula, se nuk ka të pula s'ka. Pa i ke pula, thjesht do kalojme, më pasaj është i lirë me bëgjën e tjere. Të pula të kushtë... Këte pra është shumë e thjesht pula. Pula me dhe nuk nëmrohet asë punë. Asë punë. Okej, po, thjesht... Po ta them këshu si... Mund bëjt dikush bën serën edhe pulat, me që edhe sera do hapë shtenë. Qase kjo qëhet punë atë... E ka dhe një detaj që unë e vura re, bebja nuk është të vesh uniformën sët. Gjitë duke në më uniforma. Se ke pas? Kësë mund është mu me më trokoha e kam pas, e se kam pas u zemër. Uniformën e kombinoshet. Po zemër une e kam pas, besoj duesh me shku atje me pas. Dhe me vesh gjërë gjërë zutë, se 100% e kam pas.